Jemi kthyer në pjesën e intervistës me Gallat, jemi drejt për drejt këtu nga Prishtina. Kam të ftuar Djellza Kolgesin. Mirëmbrëma Djellza, faleminderit shumë për. Mirëmbrëma, mirëmbrëma. Shpresoj që në këtë mbrëmje të harreshme do të bëjmë Gallat. Pak a shumë nuk do të flasim këtu në mënyrë serioze, siç jam mësuar unë të të shoh ty. Tash kjo sfida është e jamja. Jo juaj që po vini, në fakt sepse ka çdo problem me kalu këtë pjesën politike, po hajde po flasim për Gallat, si po duken zhvillimet në kuvendin e Kosovës. Po shiko Gallat, vërtet Gallat. Kështu që më mirë është mi ndru në shta rolet ju. E vërtet është, unë po pres shumë shpejt që na me u trajtu si estrad, realisht, na me u trajtu si showbiz, na që dalim në debate politike, se aty po bëhet Gallata për një me. Shumë e vërtet. Vërtet po, jem bo emision arktuse, për para e kom këqyr këtë këj normal edhe tash e shikoj në atë aspektin për me marrë informata e tjera, tjera, po në kod fundit nuk po merë informata. Kod fundit po mësohësh me fore të reja, po, që po më pëlqen. Edhe drama, edhe insinuata. Action, skenar. Thriller, kreti ti. Bilon e shumë po e shot të ngjashme me këto reality show që bënë, se janë 5-6 personaje, cilët kanë me fillu me dhënë mendim për gjithçka, kamerat janë aty. Karakterit të ndryshme, kërë. Bile shumë jemi të e mendu se rizir këtu me bo një It's My Analyst, atë ndi. Shko, ide e mirë. Me uqunë me nxes me ide në qysh, po sfidin me pas këta, në nështop me bo analiza. Vise kishë pas shumë probleme dhe publiku, kishë me pas shumë probleme së e me votu se a i kipa këtë jemi analisa. Nuk dhja ka popull ma analise shqiptarët. Edhe ajo për shambë feedbacku kryesor që e marrë adin është kur nalit dikush e thot ju për cilë, thot me bo me ardhon aty. E kësha thonë qështu qështu edhe ja kësha bo qështu a e po ave sigurone qështu dash ideja qështu me zhvillu biznisin ja futa një kalkulim ljopsit këtë në vërtesës që me njëherë kështu du të se o njëherë apar që po vi vërtet që në ka një objekt shumë i mirë, gazetarët pas kanë kushte super të mira, ta mam qysh e meritojnë gazetarët. Falimderi shumë. Qa o bën Djellza tash shka? Për momentin jam të punu disa projektet mija që tash më janë, nuk përdi tash a me thonë këto. Po, pa tjetër, pa tjetër. Jemi të pregadit balon shqiptare, gjë që ka vite e vite që e organizoj. Është një projekt që them drejtën ka bo mjaft të buj në aspektin që trit me marë shumë a shumë informata mbi traditën. Edhe disa gjana që i kanë konsideru si tash ajo fjalla që shpërdoro të këtrit balski, tash kanë fillu me i konsideru en. Tu marë parasysh veshjet, disa detalje nga veshjet komptare, po i shojmë edhe klipet të ndryshme që kanë fillu me i praktiku se vërtet e kemi veshjen super të bukur. E krejt balo është ajo që më smiharu vlerat komptare, trashëgimin tonë, dhe të tëtë gjithë gjë frimon shqip. Shpresoj që si vjetë kime qenë këto, edhe kime qenë prezent. Kalëntorim bërë. Vitin e kalume kalohat tesinu, se është përmënej, është një kështu mendësi, u kryu, mrenda Prishtinës, që nuk je VIP nëse nuk ftohesh në balo. Dhe vitin e kalume, kër e mora aftesin, e postoa, thash, tash jom VIP, po mdo këtë që... Kjo pak a shumë, ka dhe shumë njerës të cilët aty nuk jem vëtë në VIP-at, i ki qenë prezente dhe i ki pa, po ka daltash. Në përsova që i kemi ne, nuk ke shansë me ftu ma shumë se 300 bile dhe 400 veta, aty me uftu janë të tepërt, sepse i kemi kushtet aqë, por ka ftyra publike normal të gjitha profileve, por nuk janë gjithë ftyra, ka njerë shumë sukses shumë që nuk janë ftyra televizive, shoqëri të ndryshme, por duhet me ljargu në është ta këtë pjesën që vëtëm VIP atyre. Dhe shpesh edhe mu kur më shrujnë, a ka na eftes, unë nuk jam VIP, vë që a ka eftes, adin, pak si ma të lojtë cinizmin dhe me... Pak kërën një, po. Po jo, po mirë, se e ka kryu traditën, apo a është këthy në institucion, a këni këthy në organizat? Jo, organizat, jo. Apo vazhdojnë me qenë... Organizat, jo, së dhone këtë fjallën organizat pak e kam si... Thjesht është projekt
i datore kom qenë on qysh para 20 viteve, po para 10 vite e kemi organizu për herë të parë, por gjitha këto neve shumica njerëzve na kanë thënë pse nuk po i shitni biletat apo ftesat, si për shumë ballo tjera që organizohen këtu tek ne, ballo po mëna këto tuja, jo shqiptare, se shqiptare është kjo e vetmja, por që nëse fillojmë me i shit ftesat, sepse ti i po aty çdo gjë është pijet, ushqimi tradicional, çdo gjë, krejtaj program artistik që është vërtet i kushtueshëm, është i kushtueshëm, por që nëse fillon me i shit biletat, atëherë ndoshta mendoj që do t'i humbë të vlera. Po jo, ideja është me kthy në mekanizëm i cili jo vetëm kur po organizohet ballo, po edhe në periudha tjera bëm punë me grupe trive, sepse po sot trit kanë nevojë ndoshta për asociim. Dhe besoj që aty kanë çka më mësu prej veshjes, prej mënyrës se si mund të kthehet tradita në moderne. Në këtë kuptim e mendova, a keni mendu me zhvillu si? Jo, si lloj organizate jo. Do ja japim. Kur do të jetë këtë kësaj here? Besoj me 18 nëntor, do t'i paraprim fesave të nëntorit. Pikrisht edhe për këtë unë e pata fillu këtë ide. Këtë nëntorin, vitin e kaluar e kemi organizu në mars, pikrish për shkak pandemis, dhe kemi qenë të partë kur e bënëm një organizim t'il në mars, edhe e lidhëm paka shumë me këto ngjarje tona të marsit, dhe tëtë historia Kosovës, kështu që u lidhë dhe ajo shumë mirë. Fantastike, në fakt, punë e mirë, aty është shumë punë e mirë. Është punë e lodhshme, punë që bëjmë vërtet me shumë dashuri. Kemi përmbi 70-80 veta në staf, sepse vetëm valltar sa kemi, cilë vinë nga shumë troje shqiptare, po këto ndihmën më të madhe ma bën Dilaver Kryeziu që vërtet e merë një barë mjaftë të rëndë, se miftu gjitha ta valltar me ato veshje të ndryshme, është vërtet punë e madhe. Punë e madhe. Po du me dalë me folë për pak më herët, se me zipras fakt me elaboru këtë. Unë e di kontributin e babës suaj, Remzi Kolgecit, Agjës Remzi, edhe rëndësin e ti. Ka qenë e letë për djelëzën nështë ta në vitet 80-a, sigur të kishtë të shkullqy në vitet 80-a, me që Remzi ju dhe ajo plejate njerëzë kanë qenë me pushtet dhe kanë qenë në pozitat të nësishme, por në vitet 90-a, në fakt, këta ishë njerëzit më të persekutuar. Ashtë të vërtet. Më të ndjekur. Po. Për shkak të aktivizmit politik. Si ndodhi që vajza Remzi Kolgecit, në fakt në vitet 90-a, ku ne gjithë ishim të persekutuar e të ndjekur, e sidomos nga ish pushteti, nga ish regjimi, dhe sidomos familjet, sigur familja juaj, pa pikrisht, shkëlqeu në fakt. Duket kështu e pa zakonshme, nëse nalësh me mendu tash nga kjo distancë kohore, thimje të gjitha rrethanave. Është shumë e vërtet. Tash do të ndalem se sar dikush më pytë për babin, unë nuk jam tip që emocionohem, i kontrolloj shumë i ndjenjat. Jam vërtet njeri që shpeshar edhe vlezrit e mi edhe shëshria im thojnë a i robot. Di shumë mirë mi kontrollu ndjenjat. Tash për herë parë diçka ka me shpallose ke misionet. Para se me dalë këto, dhe ishtë atë them që ka shumë njerëz, mirë njës, që babi edhe pse ka ndru jetë, shpesh herë më vinë dhe më pojmë fjallë super të mdhaja që a i kishtë e bo që ne në fakt nuk e kishim ditë. Për shumë gjana, unë e kom ditë, unë e babin e kom pas idalë, si shumë fëmijë të tjerë. Por ishi me një darkë me zotrin, me kryetarin e Suarekës, Therondës i themon, edhe unë nuk e njoha. Por u afru për mu prezentu, unë e njoha në fakt që është kryetar, po nuk ishim pas rast në do njerë të takohemi. Edhe vërtet më ka emocionu shumë, sepse një njeri si aji, që vërtet krejt populli Suharekës pe dojke, për thëmë kështu, sepse po bëmë punë të mire krejt, para gjitha të mëve njerëzve, mi tha disa fjallë që nuk e kisha ditë, tëtë sa e kishte përkra babi em, deri sa e kishte punu në Sloveni, Siri, dhe gjana tjera që më fund krejt atë storjen që e tha, unë jam kjo që jam, pikrisht përshkak babi tëndë.
edhe vërtet merr një emocion që thash wow, a ekzistojnë ende këso njerëz të mëdhenj? Thonë mënoj që thjeshtësia është madhëri, edhe kjo kur nuk del pe modës. Por zakonisht njerëz kur doin diçka me të thonë, thonë kur je vet, po jo para gjithë tjerëve. Ai me shumë dështi e përsëriti atë historie dy herë. Edhe vërtet të mboni mundi krenare shumë. Ta jo pjesa kur the a ka qenë leht, jo nuk ka qenë as pak leht, me qenë vajza Rimzi Kolgjecit si domës në atë ko, këtë po e tham për herë të parë, ka qenë leht kur kemi qenë në shtëpe, sepse ka qenë një prendi mrekullueshëm, e kom pas një fëmijëri tepër të lumtur, por ka pas momente, e the edhe vetë, politika është atë shprejmë ashtu të tamam, është beq në shumicën e raseve. Jemi dëshmitarë dhe të kësaj kohë, dhe të tëtë shko një parti, vjen tjetra, e bojmë shpion, e bojmë Sërbinë, e bojmë kështu. Këto jenë gjana që një shqiptarëve po në angjecin edhe po në angrejnë të porë, se si popullon me ndoj që jemi shumë inteligent, si popull. Por në njërë kolektive jemi qaq inaqorë, qaq njerë që nuk dim njëherë mja pranu suksesin një një tjetërit. Edhe kjo na bën që ne me qenë gjithmonë një farë grope. Nuk po na lën me dalë në dritë. E në fakt ne si popull e meritojmë me dalë në dritë. Kështu që për atë kohë ka qenë normale, me pas thashë thame të ndryshme. Por unë u rita me një frymë edhe me një dashuritë madhe të popullit ndaj babit tim. Edhe në moment me një mosh, them 12 vjeçare, as 12 nuk isha, ndraj babi dha dërheqje përshka krethanave, gjitha ato, edhe diçka nësi fmi nuk është që i kuptoja gjitha këtu, por i vreja disa njerëz nështë edhe në shkollë, edhe në shumë rrethana, një ndryshim, që unë nuk e kuptoja, por me atë vetëbesimin tim, që ma kështë në dhomë prindë, unë e prapë vazhda isha. Ashto, të thot me timën. U bënë distancim. Kur u zgjedha mes Kosova, kur për herë parë u organizonte nga Kosovarja dhe nga ish presidenca asaj kohe në krye me Ibrahim Rogovën, thjesht prapë fillun disa fjallë që nuk i, po them, për atë mosh, unë nuk i kuptoja tamam. I kuptoja, por edhe nuk doja ti kuptoja. Deshtë të mburoja, ma e mirë ka qenë që si ki kuptu. Edhe nuk doja ti kuptoja, se thjesht e merja ato se gjithmonë, ma mjem thëjke, ka njerëz që kretë nuk në dojnë, është shumë normalje, edhe njeri nëse të gjithë e dojnë, dush mund dojnë me një qësh edhe me thonë, qëka është këto që po mdojnë gjithë, diçka është një farë gabimi, ose nëse nuk mdojnë askosh. Kështu që u rita me atë ndjenjën që unë duhet me pasat forcën time, me eliminu ato fjallë, sepse janë shumë për një fëmijën edhe tash kur sha në për portale, kur i kryzojmë, po e them, familjarët, tjera, unë e gjithmonë e ka mendjen të fëmiju i ti. Për shambull, fëmiju djali ish presidentit, apo i kryeministrit, apo vajza, apo tjetë, gjithmonë e ka mendjen, sepse tash është edhe më e lehtë, që asë janë në për jetës sociali, edhe është edhe më e vështirë në është asë në atë ko, edhe më e vështirë. Por që mendoj që familja është aje që të bëndë fort, ose thjeshtë të bëndë që t'jesh nesën një person që gjunizosh, apo e mba në kokën ullën. Dhe duke e njohër familjen, nuk mui pa e dhonë kredit në anësue, një zoja jashtë zakon shpër. Mami, vërtet, është një grue hekërt, sepse unë jëmë... Në kuptimin e plotë fjarës pajtohëm. Kom qenë... Duke e posër dhe kojshike dhe duke e njohër në periudat ndryshme pajtohëm. Ne kemi qenë, po mëne ne jemi tre fmi, por vlezrit i kamat mbaj edhe në gjitha këto situata, peripeti, trondat, familjes, unë kom qenë aty. Prej moshët shumë të vogël, gazetarë të ndryshëm kur heni në për situatat të ndryshme shumë të randa për Kosovën, nështë ta më i them situatat më të randa për Kosovën ka që vitet 88-89, heni në gazetartë, heni në milicia në atë ko, me pasis shpin, pasaj ishe një farë situatë si fmi që nanën tjetër, edhe pse i kom pas prind që me mu kam bisedu si me të madhen, për këtë arsye ka një herë me ndoj që edhe nuk kom qenë gjithmon fëmi. Kom lujtojnë atë fëmive, krejtë, po në shpirë gjithmon kom qenë
më rujt, më bu. Se une moshën 8 vjeqare, 9 vjeqare, gjitha gazetat sërbe kom qenë në faqën e parë, që qyshë vajza Remzi Kolgjecit, po i organizëm demonstratat. Une isha vetëm, nuk e dija, i kom pas 9 vjetë vetë, dhe të nuk isha e sigurt. Janë ende ato gazeta. Edhe me njëherë tash merë një mu, nuk më lejshin me dalë në qatë ko, për shkak se vajzë nështë atë dikush po e pregadit në një skenar, sepse unë nuk u dukësha si 10 vjeqare. Jem dukë më e zhvilluar, më e rritun. Po para mena tash në atë ko, unë në shkollë fillore po e organizoj demonstratat e shkollave të mesme dhe tjera. Por që ka qenë vërtet situata të randa, por tash e kuptaj nanën time që e përmende qysh ka dit kret këto situata dëvështira me i menagju mirë, me qenë me neve fmit, babit i ka ndodhë që në zyre dhe me flajt, me ditana, me natana, me shkutaj, mi dërgu gjana, mu këthy, me menagju, edhe tash e friga saj si nanë tash e kuptaj. Ne tash kemi frikë për fmi tonë që jemi të lirë, falë Zotit, kemi frikë për shumë gjana, e lemo në atë ko që snajperat nështëta kanë qenë të orientum tek balkoni jonë. Kjo ka kishtë qenë... shpjegim, a gjarën zë, e di që jënëm shumë seriosisht në këtë pjesë, po e kam shumë të nëcishme. A kishtë shpjegim, a fliste me ty, a tregonte që apo mdojtë? Shumice në rasef po, ka pas një dy raste kur ka ndodhë dhe gjana, unë e përselësha parlamentin në atë ko, edhe kom pas dy raste kur kom shajt, diçka. Edhe babi më këthy ma ka bo nuk bën ashtu me thonë, se nuk i... ka qeni diçka që ma mira s'mus me përmend, por që është diçka interesante. Gjithmon edhe këshillat, kur mi ka dhonë, nuk mi ka dhonë si këshilla, mi ka dhonë si diçka që po bisedojmë. Ka qenë njeri shumë i durushëm, daq me fmi, me fmi ka qenë fmi, me tritur normal e ka lujtë rolin e ti, por që më kujtohet një rast kur... pa plan, pa ndo një orar, kemi hynë zyre me mamin taj, mi dërgu diqka në situatën e rëndë. Edhe në gjithë mund babin e kom pa me një ftyrë në shpet të butë, i busqeshon, edhe në moment kur kom hiu nuk e kom njoftë. Jo përshkak fizikot, po përshkak tonit, tit zonit, si fmim kujtohet, nuk e kom njoftë në moment që është taj baba em, se kanë qenë plët bura, tavolina, i nervoz, me një tënë të naltë edhe kom betë, kom thonë, wow, adin, është kë babi em. Kështu që ka dhe rase që shpesh herë, sidomos fesat, i kemi këto pika dopta, që unë e hi kretë, kom nostalgji për atë ko, po foli për atë ko, kur ka qenë babi em gjatë. Normal, jo për kohën e kaluar. Nga, më interesante kjo, ndryshimi një njëriju, kër është duke u marrë me punët në cilat kë nuk kanë qenë punët më të leta në atë kohë. E tash po të regoj diçka për Gallat. Babin atë kohë ishte kryetar. Edhe, kur ka pas kohët lirë, normal që ka bo dhe punë zbashko me mamin, punë të shtëpis. Ato e në punë, vërtit ka qenë gjithmonë demokrat, ka përkra shumë edhe gratë edhe për atë ku ka qenë diçka shumë liberal, shpet liberal. Ndo se ishin në një sistem socialist, në fakt të gjithë kjo pleade aty në njerëzën, në fakt ishin më liberal se sa që... Shumë e vërtet. Edhe tash ka qenë vërtet njeri shumë pedant, edhe ka pregadit shumë i rushqem. Normal, kur ka pas ku, zakonisht aja ka ndohë shtu në dilën, kërësisht dileve. Edhe del në dritare me shkund... ose që u me gjesë, dhe mi shkun si ka qenë, është mi shkun që me indimu dhe mamit, apo me përkra mamin, jo me indimu, mi kry pun të shtëpis, edhe në moment ka thirë një kojshike ime, një gjakovare, për balë kemi qenë, edhe me kritiku mamin, mëse le, zotin Remzi, ashtu, se përshe kret njerës, përshojnë që isha i me shkund, ka pi ato, kisha edhin mëse leti, ka pi ti puna, ti bëa diqka. Edhe, e di që kur e të rëgëj ke mami, edhe shpesh, kështu e ka, ka qenë vërtet shumë interesant dhe kjo, që Demek nuk bën burri, e sidomos babi, më dalë në shkund, e bën e hor njerën, nuk bën se i bjen autoriteti me po adi kush të bo pun të shpil, e babi e ma, këta gjithmon e ka marë, më kujtohet mami që ka thonë, hajde se, po dojmë tash mësë ja përmeni emrin, e ka një këshil për ty, se kemi qenë të afërt kështu, dhe di që babi pa të fillu me kesh, edhe ka thonë, jo, mëse du nami një mu gru, se ma se i nanë shpik, këta e kam kështu. Edhe kjo ka qeni, po thamë, peripetit të ndryshme, që mu më kam bo kjo që jam,
efort ka njëherë që më thojnë robot apo e pa jo pa ndjenja, po ne dimi kontrolu ndjenjat shumë mirë. Që ka njëherë tham, ma mirë është edhe më smi kontrolu. E shpresoj që Helena nuk ka me qenësion efort, ma mirë është kur të vjen me kajt, me kajt. Kur të vjen me ngrit zanin, ngrit e zanin. Unë këto dyja i kam kështu mundohem gjithmonë mi pas sa ma në vi. A mund të konstatojmë që po i rrisim në një bot ma të mirë, po? A din se, para disa dite pata një debat, për thamë të lezeqe me një psikolog, edhe unë jam për ato që fëmit normal me i rrit të shqyqyrzotit i kemi kushtet, për qëfar do. Por që, qëka është liria e vërtet? Liria është kur një prind mundet me lëm fëmin me shku vetë në shkollë. Liria është kur prindi nëse nesër fëmija nuk i kthehet 5 minuta kur ka thonë mës me shku menja gjithkon që ka ndodhi me ta. Kështu që këtë liri ende nuk e kemi. Unë besoj që kemi me arrit, me siguri sa më të plot fëmijëve tonë, por shpesh ka rase, sidomos në kohën e fundit kur ne mendojmë ka njerë apo i rrisim fëmijët vërtet mirë dhe mos po i mbesim bargj ndonjëherë ne që kemi mundësi me dal jashtë, me i shkollu jashtë, mos po i mbesim bargj, mos po bëjmë ndonjë gabim. Unë ka mundësi me dal jashtë e krejtë, po prapë mendoj që e du shumë këtë vend, e du Prishtinën, sidomos mos tingëlloj ashtu si lokalise, por familja është prioritet, por ajo shpresa që thojmë gjithmonë vdes e fundit. Oh. Unë shumë shpresoj që Kosova shumë shpejt ka më bu vendi sigur për fëmijët tanë. I dim raset e fundit që janë të ndodhë në përshkolla, në shkolla fillore, dhe në shkolla të mesme, po po flasim për këto fillore, që apo ndodhë në për institucione, si në kopshte, si në për vendet tjera. Okej, okay, shumica a thojnë ndodhin në krejt botën, por ne këto sajemi, e kemi atë fjallin që thojmë një grush popull kemi mbet, nuk banë me ndodhë. Unë mendoj që nuk banë me ndodhë. Me këtë numër që i kemi, nuk banë me ndodhë. Në fakt, të vetë me të tash përkale pak në cilësinë analistit, si njës, po më në qarë senja, fushat ku më shumë t'i kemi ngecu janë arsimi edhe shëndetësia. E vërtet. Një qeveri e cila do të merë ekskluzivisht në 4 vite me këto dyja, sepse në infrastrukturë jemi mirë, në shumë shka tjetër kemi zhvilluar, por cilë mos sistemi arsimit publik është... Po. Nevoj e jashtë zakonshme. Por, ndonë se pikantëve ndryshme, më përshka këtë profesionit, ti përshka këtë përjetimit, të dy të vim në të njëtin konstatim, ndonë janë gjera shumë të dukshme. Absolutisht, si do mësë po them, duhet më ngritë sigurimi në për shkolla, vendet ku ka fëmi, duhet më ngritë që mësë të marim pasaj hapat, kur të ndodhë ndë një tragedi, si që ka ndodhë tek shteti fqenë që e kemi. Ndodhën dy rase shumë të randa, tragike, brenda njave. Po, dhe gjithë mund ka rëzikë dhe tek ne, po më ne e pati. Falë zotit, falë njerëzve tanë që punojnë polici e gjitha këto, e kanë ndalë një rast që ka pas të ndodhë një tjë rast si kur... Êshtë parandaluar sukses shumë, dhe shpresojmë natyrisht në reintegrim të ati fëmije, sepse të pafajshme përgjithësia bie gjithmonë mbi institucionet edhe mbi familjen para prindrit para se të bie tek i miturit. Shumë e vërtet, është zinxhir. Edukimit është zinxhir të përgjithësia. Po du pak me ndru temën, më këthuj prapë, më folë pak për Miss Kosova, e para, ka qenë organizimi i para, po? Po, 96-ën ka qenë organizimi i parë, po. Ne gjithë shkollim me ble Kosovarën kështu me rëndë. Ka qenë organizimi i parë institucional, dhe më thonë, në kryet shtetit Kosovës, po, patronatin e presidentit. Ka qenë një organizim vërtet që tash nëse i shikoni ato videot, nuk e beson që ka ndodhë vitin 96, se kur ishe organizimet edhe të kohës tash, të e marë parasysh veshjen, njerë që kam pënu, për gjithë ato më kujtohet ka qenë arsimtarja Hasbije dhe Abi Nokshiqi, një ndër balerinët e parë shqiptarë, që kam pënu me neve për dhe thotë si me qëndru në skenë, si me ecë, dhe me thonë njerë që kanë qenë vërtet nivelit. Pasaj për veshje është marë Gjeraldina, që ende vazhdojnë me qenë vërtet një ndër dizajnatorët më të mira që i kemi, gjithmonë ka qenë me diqka, me dojë dhe të reja, fustanin e saj ende e kam, kur jëmë zgjedhë me që sot me veshë,
është shumë in, ende vazhdojnë me qenë in. Kështu që vetë skena ka qenë shumë e madhe, ka qenë e organizume në salën e Boramizit e sala e madhe që është Djeg, që kanë qenë përmi sa me mija veta, përmi 10.000 veta. Aktivitetet vetëm kulturore në atë kohë, koncertet edhe misët që organizohet. Shumë e vërtet. Ka qenë djenë vërtet shumë e mirë, kur mbas një kohë ato peripeti që i kaloja si fëmi, gjithmonë e kom dëgju zonin e njerëzve kur kam brohorit emrin e babit. Por kur dola unë skem, fillu me brohorit emrin tim, ajo ka qenë një emocion vërtet i nuk di me përshkrujt, nuk di a ka pas emocion më të bukur, më të mirë, deri tash, do thotë se vite i kam, sepse ma riktheu një farë lloj, nuk po them vetë besimi, po pasaj kur shkova në shtëpi, me një herë i pata thonë babit, a peshe, po na dojnë. Edhe vërtet me autobus, kanë ardhë njerëz nga Gjakova, nga Peja, nga Prizreni, për me përcjell kretat spektakël. Fantastike. Si ishe tash, është zbe, realisht puna e konkurseve të bukurisë, kam përshtypjen që tashmë është bërë krejt me blogging, me postime, me rrjetet sociale. Unë tash jam out kësaj bote. Tash para një 3 muje e kom hapur herë të parë Instagramin, ma kanë hapur vajzat e vllaut për shkak një emisioni që pata fillu për shëndetin e këtu. Edhe jam krejt out këto bloggerkat, kërka nuk e njësha vajzat e vllaut, po them shpesh më informojshin për do gjana që isha hej, në cilën e ta pas në lindone, në qëfar shekulli. Por që në krejt botën është ta paka shumë është një jeti trampë. Kjo puna e misit e gjitha këto. Por që qam pëlqej, para disa dite posh, ma kish bo tag një mikeshi ime, Diola Dosi, nutriciste, dhe ma kish bo tag që ishtë gjithë nuk e din cilin vend, dikon më zgabofsha në Evropë, por ku sak nuk e di, një vajzë krejt natyrale. Edhe kjo kish marë johon në krejt portale botërore. Konkursi se e lezova, konkursi ke, kushti ke me qenë natyrale. Krejt natyrale. Tu fillu mësë me pas këto operime, botoksa, filera, gjitha këto, po se krejt këto janë, është ndërhyrje. Kështu që nuk mund është me zgjedhë një mes, unë e po thamë, krejt kanë, krejt nuk pa dashtë me i kritiku, por vajzat e reja nuk kanë nevoj fare, se e kam vetat freskin, jam vet bukra, por është trend, është mod. Tjesht është mod mi pas bus më të fryra, gjë që shumicës e pjahu bukurin, pajzat të bukra që po jam pjahu bukurin. Këtu kom fillu me mendu që kemi më kriju në njerës të varur prej. Është shumë e vërtet. Unë i vajza jam e 7 vjeqë edhe nuk më lenë me vasë një postim pa një filter. A je zxedhë filterat? Po, a e kam bo. Bena i zxedhë filterat që nga du me postu foto më bashkë. Përshet, do të shumë prioritet kjo që është ja dukjes. Që është mirë njeri më kujdes për vetën, por kjo puna kujdesit, unë e kom dëgju shpesh kur thojnë sa mirë kujdesit për vetën, kujdes është kur i rinë vetit gati sa i përket anët shëndetësore. Nuk ka kujdes botoksi gjitha këto se dijen që ato nuk janë për shëndetin. Ajo nuk është kujdes, ajo është diçka që ti pëmëndosh, pa tjetër, pra po them, nuk jem kunder me ndalë me stupu pleqerinë. Unë e marë shembol gjithmonë Julia Roberts, që është një ndër aktoret më të mira hollywoodiane, konsiderot endet si gruja ma e bukër në botë, me ato rudha, me gjitha ato që i ka, po plaket bukër, nështë apse po e dëmë vetën, ashtu që është. Si vjetë, kam boftis me një organizim të misit, quëtë Miss Earth, për me qenë në pjesë e jurisë. Edhe këshillën që ja kom dhonë organizatorve, ka qenë shikani me zgjedhë vajzat. Normal, një që e din mirë gjuhën angleze, se kur të na prezentojnë tash në Vietnam, ka më mbajtë kë spektakl. Se po ta pyetje, me që e përmendit Julia Roberts, a është ajo role model? Mun pëlqen shumë... Kush është? Role model është nana ime, që i ka tash, kur ja përmendi vjetët, a ki nevoj, se shpesh kur e kompostu në rjetët sociale, që është i ka 74 vite edhe duke ta që freskt,
pa asnjë ndërhyrje, do të thotë krejt është bio, e kanë marrë portalet edhe e kanë publiku, ajo vishëm të erken telefon, te, a e ki bo një që më qitë mosh me të kapë me të re, se kur njëtë vetë nuk kanë dohë diçka me që dhe, sa është pëse morë, për të thotë, pëse ki nevojtë imi me të regu mu vjetë, bëjke hajgare, ma shumë, okay, se jo që e kanë dhe një komplekt, okay. Edhe role model vërtet e kam nanën ti me në gjdo aspekt, jo vëtë nanën e pamjës, se ana pamjës është krejt dytësore kur vjen pa ai karakteri. Nuk po du me t'inglu këto si klishe, por vërtet jemi dëshmitar që ka shumë njerës që janë shumë bukur, por qyshërta e thanja dhe populore, kur thojmë kërë hap gojnë, këta e bukuri i bjen nuj. A, kjo bukuria e mrenshme dhe bukuria e jashtme. Ama, unë e vërtet besaj. Na që s'jemi të bukur, po mënoj, na e kemi zbulu që të formu për me u ngushlu. Për me u ngushlu. Jo, aja, din cila ka qenë aja ngushlimi të disa gra, kur të ishin edhe bukur edhe meqme nuk shkan. Po dhe nuk shkan. Dhe më thonë, a din e kështë që e bukur një vare. Po mënoj, ose të shbukon, a din se dëmi mu ngushlu me diska. Po dhe, në qatra, a pejto shar. Êshtë e pa. Në li ka mirë ato në që kisha adin një ma shtë e qetë. Jo, fakti që po bëjmë ka që ma betë mirë, po ma dëshmo të kundër të më pak i natë, po mënoj, përjetojmë na që se jemi të bukur, se ama jo, vërtet, që dhëtë me egzistu edhe për neve diçka ku shalmi është mbi gjitha, shalmi është mbi gjitha. Apo këtoj, nuk mundeni ju me edhe të bukur jashtë, edhe mrena, edhe të menë shumë. Krit. Dikon. All in one, nuk bëm, për i dika duhet me gjitha i kime vo. E, u gnoqa shumë me mua vetin. Qka bën tash djelza për mësë mu plakë? Mësë ja u letë gjenëve se dëshpronë shumë njerëzë atje. Jo. Gjenë është e para, prioritet. Gjenë është e para, është okej, po... Por genetika duhet mu mirë mbaj, si gjithë qka. Unë jam tip që nuk ri. Unë e sport bëj për moshës 3 vjeqare dhe nuk e kom dalë sportin kur. Sportin... Pej 3 vjeq, unë skijaj. Jo, skijaj. Jam dritoreshe volejbolit, luj volejbol, por se shumica kanë mendu që jam edhe profin volejbol. Kom mendu, po. Skijaj, notaj, bëj jogging, bëj yoga, pavarësisht që njeri ka njerë me ndonë që me moshën mund të shumë, jo, nuk është e vërtet. Unë kom linë me moshën 39, 40 vjeqe, do të 39, kom e qëta zane me 4 e këto tash po e cekje edhe për gra tjera. Nuk është dëvonë për asgjë nëse e mirë mba në trupin. Sa një kryesor është gjumi, unë edhe si adoleshente e kom pas një gjumë super të mirë, po e cekje këtë si adoleshente se zakonisht në atë ko mësë shumë të njerës dalje në frekuentuar jetën e natës. Edhe kur kom jetu një jark, unë e kom pas gjumi në regullë. New York para mena, është diçka e pa besushme. Për shkak se jëm pak më njake e shëndetit, këto ma ka bona na e ma ka futë në kokë, ashtu si që po mëndohem të ashtë edhone Helenës e mja futë në kokë. Është shumë e rëndësishme ato gjene me mirë mbajtë, se nëse nuk i mirë mbajtë. A ka ndoj sekret në ushqim? Sekreti ushqimit është ushqimi shëndetshëm. Unë ha, shpesh na bjen me fisin, të më parasysh që dhe është sportist me hangër edhe në ora 11 natës pizza. Nuk është kurgjë problem, por nuk e bojmë ato shpesh. Nëse ha një pizë për bojnë 11 natës, unë e nesër kam i bojnë është 5-6-7 km, varsisht prej disponimit si e kam. Pa e maltretu trupin asë njëherë. Jo, tash, po ka shumë rase që pritaj, dhe me thonë jam shumë okej, po pritaj, edhe për i natë vetës, unë qohem, bëj yoga edhe ushtraj. Kjo është sani kërësor. Tjetra është që gjumin vërtet e bëj herët, në përgjësi, pa varsisht që edhe kur kom qenë nanë, një mundu të pak të në qatë ku që e kom pas lirë me bo një gjumë, që është shumë e rëndësishme, ushqimi, po them, stili jetës ndikon shumë. Nuk pi cigare, nuk pi alkohol, okej, pi ndo një godë vene, kështu raste shumë trolla, po, bën edhe naj tequila, ndo një fes, por që kryesisht nuk jam tip që pi alkohol edhe cigare, edhe kjo mendoj që ndikon shumë, se cigaren me mujtë ja kësha nalë kredve, kështë kënë e kam për rreth, por besëm një që ndikon shumë ushqimi, në gjithë gjë, jo vëtëm në dukje, por me ndon edhe në energjin pozitive që e ke, edhe në ato si qysh ki me mendu. O shumë e vërtej që me moshën, mirënej, ende si kemi atë moshë, që vjugat e trunit fillojnë edhe me unë pjak, me fillu me harrume, unë e kam memorien super të mirë. E kam edhe trashe gemi, por shumë ja lo fajin edhe ushqimi. Ushqimi, po. Është shumë e nësishme. Unë me pregadit në shtëpe. Nuk mundë me anë ashkallu një temë që... Absolutisht, po. Unë e kam shumë për zamër, që është dashuria bjeshkve të nëmëra. Bashkëpunimi me Faruk Begollin, me atë plejatë. Është shumë e vërtet.
Një preve prave më të mira atë para luftës, pas luftës besa. Bukur kot gjatë, apo kupton? Ende shikojnë, ende vazhdojnë njerëz me ndërgu foto. Ka një favor tjash zakonshme. Shumë e vërtetë. Ai ka qenë kujton nga bashkëpunimi me Farukun, sidomos. Faruku ka qenë koka aty besa. A e din që shumica kur bëshim tash sidomos e kremi kryeziu, kur i kishim disa skena, ma bëj këtë qyre për një mesi me qenë qika ati. Ade, edhe ai të në konë katir, sa ai nuk ka pas fmi, të në konë katir, hajde qikam, hajde qikam, edhe vërtet, disi u boj, ai fin, po, ai lidhja, edhe në basi që ka përfundu filmi, kemi pas një kontakt, e gjitha këto, por që për fat keq nuk na jetoj gjatë, se vërtet ka qenë një aktor fantastik, me thonë një ndër aktor më të mirë shqiptar, po them shqiptar, si në Kosovë, si në Shqipëri. Nëse ndalësh me mendu, gjithë trashëgimia Kosova filmit, unë mendoj që më ri kuptim sohët në atë film. Po, sërse, është bo një farloj himni. Po, himni. Po, ishte kështu përpjekja e fundit, e asaj pleade të njerëzve, e kremit, e po. Farukut, e po. Për të cilët diçka tjash zakonshme. Nuk e di si është tash, vazhdo në qëndrojnë në rrjetet sociale, apo besoj është në për YouTube. Po, se unë e vërtet jam shumë out rrjetet sociale. Unë zakonisht postoj diçka në Facebook, edhe tek mrami më i diçka me rishiku. Maksimum e kam gjysore që ri në rrjetet sociale, por nësa e di po, është edhe YouTube, është edhe nishi edhe dyshi. Mm. Dhe tëtë dyshi është gjeru tek para 8 viteve. Po, ka qenë një kohë shumë e madhe, një pauzë mjaft e madhe dhe shihet ajo, do të thonë kam qenë 17 vjeçare dhe këtu kam qenë 30 e sa. Kështu që ka qenë një shkputje e madhe, por që publiku e ka prish shumë mirë dhe dashuria bjeshve të namura dyshin, sidomos në Shqipëri. E kam prish shumë mirë. Se ka qenë e ndërlidhja mas luftës Kosova-Shqipëri, tash Kosova si vend i lirë, disa gjana, probleme që i përcjell të Kosovë në atë kohë në basë luftës e gjitha këto. A ka ndryshu sjedhja e meshkujve? Është pyetje që nuk mu i pa japo djelë za përgjecit. Sepse besoj ka dalim me mënyrën që meshkujt janë sjedhë në vitet 90, në vitet 2000, 2010, 2020. A jemi tu normalizua, jemi tu bo më normal, apo si ka, është shumë interesant me po këtë këndvështërin për i djelë të përgjecit, sepse në dërish kështë janë gjithmonë targeti i komplimenteve. Në general, a ka ndryshu sjellja meshkujve, apo... Në raport me një femër të bukur, e ke parasysh, sepse është kajtësisht normale me i paramendu se sa shumë kanë provu me bo flirt, me të komplimentu, është tash ka me të habit me një përgjigje. Po pres, a kanë ndryshu kjo sjellje? A është ma... Apo ti vetëm i ke trajtu gjithmonë njëjtë në çdo rrethon, pa ju dhënë shumë, po mënoj, pa ju ma analizu sjelljen e gjinisë mashkullore kundrejt një femre të bukur? Të e marë parasysh se shpeshëm ka ndodhë kështu me cekë që një mërit vetëm me vlezër, s'ka motra. Sa dhe që mundohem edhe du me qenë në atë aspektin sa ma femnore, gjitha ata, po ndimi fol dy gjutë. I flasë dy gjutë shumë mirë. Kur them dy gjutë, e flasë grunë, gjunë e grave shumë mirë edhe gjunë e burave. Që në dy gjutë, deshta mas deshta, normal, jemi natyra të ndryshme, po janë gjutë këtë ndryshme. Jëmë rritë me vlezër edhe në gjdo dalje, ata kanë qenë matë mbaj, janë matë mbaj, se mu ka thik me thonë kjo, kanë qenë shqyrë zotit, janë shnoshe mirë. Janë matë mbaj, se onë mosh, edi dhe të i ka dikun 6 vjetë e diqka, me Albertin kam dikun 3 vjetë e diqka, sidomos aja koha adoleshencës, kjo mosh duket ma e madhe, se tash mo jemi njëtë, dukemi njëtë, si një gjenerat. Por gjithë mund, kom qenë e shoqrume me meshkuj. Në shoqëni me meshkuj. Edhe tash, unë e kam shumë shoqe, po në përgjithësi në shoqëni kam ma shumë meshkuj. Në raport me mu, unë gjithmonë komplimentet e dikujt nëse më ka shku, në atë ku kam edhe shumë letra, njerës që më kanë shkrujt, njerës edhe ftyra që tani janë vërtet ftyra shumë të njohura për popullin shqiptar, edhe për me shumë lezet, se i kam shumë, edhe kur i meri, i lezëm, për shambull, diqka që më ka shkujt Arbeni, adin, po kretë ato i kom marë si
komplimente, si lloj simpatie për personazhin tim, për personalitetin ndaj meje, jo në atë aspektin që ai po don me flirtovat me mua apo po don diçka më shumë. Edhe vërtet ashtu ka qenë në shumicën e rasteve. Është shumë interesant për shembull kur kam dal me shoqe, që rall ka ndodh me qenë në rrethume edhe me një rreth zinxhir kështu shok të vllazërve apo vllazërve të mi, shokt apo meshkujt kanë ardhëm kanë fol si e mirë apo ndonjë kompliment diçka shumë që unë e marr ato vetëm si kompliment edhe për matutje mu kur as nuk më kanë shkruajt as kur gjozit më nuk kanë shkruajt shoqeve të mia. Është shumë interesant kjo. Që kur i thëm dikujt anë që thonjë, a tu kanë gjujt, tash po folim kështu, a tu kanë gjujt shumë, mu nuk mu kanë gjujt kur. Po jo, se moshkujt friksohen për një femre të pavarur. Në është që unë kom po thëm e rethume gjithmonë me vazër, me qërëve. Një femre që reflekton pavarësi, i bon moshkujt me u friksu. Në shumicën e rasteve po, tash mundet me qëndru tash kjo pytja, e që shubone tash ti me fisin, masi a den. Po që të dodo ashtë me ta që shaboni fisi që e theo okullin, ka? Tjesht na kemi qenë shoqni, ka ere dhe une e vrej, gjitho femën mundet me vrej, a ka dikur simpati ndaj te a jo. Ti mendoj si femën, si grua, e ki timonin dorë me menagju, apo dërë me këthy këto si në shoqni, apo dërë mi a dhonë, mi a qelë derën, ok, hajde mu nësh me flirtovat me mu. E pa ta vrejt, ato edhe, më ka pëlqy, edhe kom fillu, unë dhe të thëtë, ka pak me flirtovat, ja kom hap rrugën, mi a dhonë atë farë guximin, edhe kështu ka fillu. Krejt kja. Fis, të përshëndesim. Pasaj kështu kishë buket ljude, naj qokolat. Avo sa po që djelza ka, e ka qenë rrugën. Po, po, ne kom qenë rrugën, absolutisht, se kështu kom qenë këgja, jam njeri që i prej gjanat, nuk jam prej atymve që i lo gjanat zhak, për shembull dikush diçka me shkrujt, janë një qenë mënyra që mund është dikujt me mirësjelje, mi thonë faleminderit, të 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 të, edhe me marrë ato si kompliment, edhe e prejnë, ka shumë mënyra. Gjanat që dikush i lenë si zhag, mua as pak nuk më pëlqejnë. Kam fluturu minutat, regjia është vazhdimisht të më bë presion. A ne i bëna dy emisione. E bëjmë edhe njerë tjetër, e bëjmë një rëthon tjetër, me ma shumë galatër, me ma shumë gloja. Sa shkun 40 minuta? Ikën minutat, po, ikën fluturua. Shumë shpejt. E, do të, e kam një loj, nuk e di se qëfar ka zgjedhur Astriti, është një prej djemve që bën muzikë të tek ne. Po. Janë disa këngë. Po. Nuk e di, qëfar natyre keni zgjedhur sot, se besoj që janë viteve 90-a, duhet janë këngë. Po, na, ot janë përmë, atë, 90-a, më nështë, a më kujtot. Jo, këtë svida është qëtu, do të të këngë të vjetra, qytetare, cili po e qëllojmë, cila është melodia. Okej. Okej, po e bëjmë këtë loj, me që shumë shumë në... A, me ty do thamë, jam gara. Me mua jenë në garë, nuk i kam dëgjuar, nuk i di asë, me qëllëm ju thamë që... Emisioni jo krejtë spontan. Mos me mi tregu, etë tjera, etë tjera. A jemi gati? Doli goca në pengjere. Bravo. Doli goca në pengjere, djelza e shëlloj. Doli goca në pengjere. Një e shëlluar nga djelza. Kush po vjen, po na dje një. Gjallë beqa. Jo, gjallë beqa. Unë asë Vjetë të disa muaj. Po dhe, ama e kanë kënu shumë këngëtare. Shumë këngëtare, po. Ja, mu nuk po më kujtojtë. Titulli nuk në kujtojtë, këngër teksti po më kujtojtë krejt. Ka shumë që u derë shumë me gotë se vogë, njeri se priti. Shkoj me tjetër. Kësi quhet kjo këngë, na tregoni tash. Më shkruaj Arta. Ka një mot. Po, ka një mot. Po, dhe, okej. Është këngë e vjetër, popullore, qytetare. Po, se di që shumë e kanë këndu. Nëse, Elit
ta pes, nëse son të ndihesh vetëm. Po, po. Një suhuar dhe ngon. Okej, një. A kemi edhe një të katërt, cili po fitojmë? Më nxjerrni nga një ndonjë nga arkiva, hajde edhe një. Veç unë e kom këndu, kështu që mund konsideron dy pikë. Do të thotë, do të isha këngëtar fantastik me vëmë ditë me këndu. Jo, a din çka është krejt lezeti i jetës, që edhe nëse nuk din kënda, edhe nëse nuk din me vallëzu vallëza, jeta shumë e shkurtë. Edhe kjo është një recetë. Kur kam qenë, në mosh pak më të re, e kam pasur këtë guxim të jashtëzakonshëm, po shoqënia, shoqënia shumë pikërisht me mosh ish dash me fitu këtë vetbesim, se jeta është çaq e shkurtë, e vlefshme. Unë kam ndodhur kundërta, sepse aq shumë i kam torturu shoqënin. Në të kaluam edhe? Tu provu me këndu. Dhe të ju këndu në ambiente të ndryshme, sa që tashmë më ka kalu në kompleks, ata të më thonë, t'lutëm. Nda jo, a? Ka zona tekst. Nështë atë kanë gjelëzu, si dia. Ka zona kongën. Ka zonë gjithë shka, vesh më s'këndo. Mirë tash, du të me marrë dhe atë pjesën tjetër, dhe në një anë i ki arë këtu, 100%. Pa tjetër. Nuk kemi tjetër, a? Nuk kemi tjetër. Okej, mirë, pa lëm një unë me djelëzën. Dy një anë, se unë e kom këndu. U kry, fitarja jote. Ka si shumë e veçantë që të pata, falenderit shumë, do të kemi mundësi edhe herave tjera. Dëgjova që po angazhosh një projekt televiziv, apo? Po, e kom përfondu, është Unja Magjia, i kom përfondu gjeri me gjitha, është krejt gjatë asoj që e folëm jeta shëndetshme, stili jetës, disa këshilla, meditim, yoga, për 50 minuta ka shumë gjana brenda emisionit. Gatimet mira që bohen shumë shpejt, leht edhe super të shëndetshme. E tha djelza në fillim ish jemi popull shumë inteligent dhe i mrekullueshëm. Krejt shka duhemi me po është me u angazhu se cili në fushën e ti bashk, me dhamë shembl. Bashk, falenderit shumë djelza, kështë e galata për sonte, natën i mirë, njerës të mirë, që ndrani me radion dhe televizionin më të mirë.